Sache. Gut für dich. Ja, ja. Piscina, Sauna, Jacuzzi. Achso, Piscina. Ja. Ja, pesta kadrejera. Dy dit. Dat is të një. Dhe dat is të tre. Eba, janë shumë të tjera të. Dë futëshë në vetë. Po mje, normale, skutoa se jenje të një. A të adreson, po. Mercedes 2100 shtot me shitje. Çmimi duke filluar nga 1400 euro. Bravo. Dhe më duhet të pam. Shafën se këtu unë e ti të punoj 3 vjetë mësusën në rogë që të bleshi makinën. Punosh 3 vjetë dhe të të veqe. Drilon Hoxha. Foton e belçtët. Dhe që kërë shumë, në dojë. Qa ka e? Orë zukë ma e në akëm dhe, për kjo dhe jetë nuk e lajë e lodit besoj. Kërë shkri dhe ma e në orë zuhe. E, si në të rinë në ma, dhe në pare e me? Qimë? Me qimin? Po e pashe për e? Po kësha nga në fundë të e? A i plaku me... Yeah, thot rëmizë. A i e vreta burë, i 100% edhe shosh. Pa i gërë në dikë. A i e urdri në burëse. Po të shosh mi fragmenti, se vetëm a i nërë gjallë. Në kundështarë të këtë. Vetëm i plaku nërë gjallë. Ata të jetë ishë shokë, ta i të shokë. Po ata u vranë me gjithë. Ata që patë kërë i patë shokë, këtëm vetëm a i e vratë. A i plaku, anë do vazhdoj filmi me, do rritë të shunjën e këtë, do zbuloj ku që ka vranë. Dëbikimi lojë hodësë, për shoqën e ngushtë, vajzën e ishkë të dëvërojë të lartë. Doane hodë, doane pjotë, rëfëm, jetën e në ngëgjën, ja që ka në solën Shqipëri. Që e solë? Kaj kështë bojë i shesët marinës. Të një dërratë. Po të vini reta ka i shesë kështë marina, sa për në kyqë, se kam ka shumë. Marina, të mëjë. Të mëjë. Në përste, që ke e visë pupa dhe. Të vërçtetët, marina, më shumë ma gjatë, ka qenë shumë ma gjatë se ty, thëmë. E për që lojë herë që u ashtu, thënë, i shoqën në tësërë. Shoqën ti me tha, ka fshu e të herë. E kam pas të hujshë, nuk e dhe, sa e dhe bila në shpio, zbrysja poshtë në palatit, kështë i shënë gjitha gota, ta ishën në zratë, ta në marina, thë. To është në ertë, është për binqë. Më lishën vedhë. Luana.
Ku kanë pas nejnë? Shkodrën? Në shkodrën? Tjeta. Pa në kjo, në gjatë të qështë?